Inkuarja jo edhe nxis se cilin prej jush që gjithë së bashku, duke punuar në grup, si një skuadër e vetme, të demonstrojmë se jemi të aftë, procedojmë penalisht çdo shkelës ligji pavarësisht pozitës tij. Edhe muaj gusht po ikën nga pak e përdit. U than nga analist i njohur se në muajin korrik dhe gusht do të ishte përvolues me arrestime vipash nga politika, por nuk ka asgjë për momentin. E ndërsa SPA ka në duar dosje të mëdha, prokurorët janë në punë ditë e natë pa pushim, siç po bëjnë të tjerët. Por nxitimi mediatik se do të kishte arrestime në verë vjen prej faktit të pakuptimt ose amënsohet se arrestimi është një firmë prokurori dhe disa policë që shkojnë dhe zbatojnë urdhër arrestin. Por që të hedhësh firmën në arrestimin e dikujt, aq më tepër nga politika, të cilët kanë kaq shumë lidhje, duhet hetuar dhe mbledhur shumë fakte të pakundërshtueshme, pasi në të kundërt del bluff. E kështu që SPAK duhet pranuar se ka bërë dhe po bën një punë të jashtëzakonshme dhe të pëlqyer nga publiku në raport me arrestimet dhe ndëshkimet e grupeve më të fuqishme kriminale shqiptare. Kur nuk ka guxuar prokuror të firmoste pranga për kret grupet mafioze. Ka pak vite që SPAK po nxjerr përpara drejtësisë kokat më të mëdha të krimit dhe të drogës. Së dyti, SPAK-u me arrestimet e ish ministrave dhe flet arresti për ish zëvendës kryeministrin, sikurse po mban në arrest ish kryeministrin demokrat, ka futur me hir apo me pa hir frikën tek zyrtarët e shtetit që të jenë korrekt me ligjin në momentin kur duhet të firmosin. Frika ruan vreshtin, thot një fjalë urtë popullore, dhe me sa duket nga frika e SPAK nuk firmoset pa verifikuar dhe pa qenë korrekt me ligjin. Natyrisht që kush guxon dhe pas kësaj vale arrestimesh me korrupsion dhe shpërdorim detyre, në qaft pas veten, sepse në fund të fundit SPAK të gjen dhe të arreston. Ndërkohë burime të rezervuara than për koha jonë se po mbaron hetimi për dosjen e një politikani të lartë. E pa u nxituar si disa analistë që thonin se vera do të ishte me flet arresti, mund të themi se prokurorët e SPAK nga fundi muajit shtator do të firmosin flet arreste që do të trazonin politikën. Dhe si për treq, duke si një short rastësor, pasi dy do të jenë nga radhët e mazhrancës dhe po dy nga radhët e opozitës. Gushti po ikën, ndërsa shtatori është afër për të mësuar se kush janë këta katër emra VIP. Editoriali Koha Jonë.